politika dhe diplomacia shqiptare në raport me Greqinë është treguar emocionale dhe jo serioze. Dhe kjo politikë emocionale dhe kryeministrit në rastin konkret e nxjerr të dobët shtetin shqiptar përballë palës greke. Greqia ka qenë e qartë dhe e prerë në kërkesat e saj të paktën në vitet e fundit. Dhe ka qenë serioze dhe korrekte në atë që kërkon. Kurse sjellja e shtetit shqiptar ka qenë kërkesa sa i përket minoritetit, sa i përket marrëveshjes së detit, paktit detar, sa i përket të drejtës pronësisë, ndërkohë kryeministri shqiptar shkon në Greqi edhe hap tezën e Voriu e Pirit. Mua më duket e rrezikshme deklarata që bëri kryeministri. Nuk duhet parë në aspektin patriotik, po duhet parë në ekranin e kundërt, sepse nuk ekziston sot debati për Voriu e Pirit. Po nuk e hapi. Jo, kjo është hapi. Ekstremistët e provokuan, madje ju pritën me atë. Madje shiko, se nëse do të duaj një kryeminist i vendi që shkon vizitë në vend dhe thot më kërcënuan, ky është atak shumë i rëndë për sigurinë. Po, dakor, sepse dolën një pal grupa, nuk e di se ku si dolën ekstremistë aty me parola. Pavarësisht qëllimit që dhe kryeminist i tha më kërcënuan, mori mesazhe dhe kërcënimi. Pavarësisht qëllimit që kishte kryeministri kur përmendi, Eko nuk e komandon dot, domethënë. Eko krijon. Çështi që dakor në flasi, po duhet të kuptoj një gjë, mediat më serioze në Greqi këtë term e kanë zyrtarizuar. Dhe madje ka ministra që e përmendin këtë. Ju lutem kolegë, se kjo është një gjë shumë në rastin konkret, ka dalin ministra qeverisës dhe përfaqësues të administratës së lartë në Greqi, shprehen në mënyrë diplomatike shqiptare me rrymat ekstremiste greke. Okay. Si kryeministri shqiptar në raport me Greqinë minimizoi diplomacinë shqiptare dhe kërkesat e shtetit shqiptar me rrymat ekstremiste greke. Pra ju kundërpërgjigjë rrymave ekstremiste greke. Nëse do të ecim në të linjë, base jo në takimin e Selanikut, po kudo tjetër, nëse do të kishim një kryeminist dinjitos dhe serioz, duhet ishte hapur çështja e çamërisë. Mund ta kishte përmendur. Nëse flasim për kërcënime, kur një kryeminist i një vendi, domethënë kryeminist i Shqipërisë mund marrë kërcënime nëse hap çështjen e çamërisë, gjë që nuk ka guxuar ta përmendi as në Athinë dhe as në Selanik. Pra, për mua kjo do ishte temë delikate, po është ajo që përmendi zoti Çipa pak më parë, që mua më duket më tepër lojë politike në kohë të caktuar mes dy kryeministrave të dy vendeve, duke i krijuar një situatë kryeministri shqiptar ndërkohë që ishin zgjedhjet në Greqi dhe po i kthehet sot restoja. Sepse pra është një lojë të dyve mua më duket njëri tjetrin më duket më tepër një lojë të dyve për ndihmuar njëri tjetrin në periudha të caktuara kohore. Sepse më duket edhe çështja e ngritur pa vend, nëse kanë çështje serioze që duhet diskutuar midis dy vendeve, është çështja e paktit detar, marrëveshjes detare. E kushton e kemi marr vesh që qeveria shqiptare, ministri i jashtëm ka kërkuar kredenciale tek presidenti, për të vazhduar negociatat, e kemi marr vesh nga Kathimerini, e cila i referoi burimeve zyrtare të ministrisë së jashtme greke. Kjo është e turpshme për shtetin shqiptar, kjo është e turpshme për ne si gazetar, kjo është e turpshme për opinionin shqiptar. Pra, negociatat për paktin detar, pavarësisht se do të diskutohen atje ku do të diskutohen, janë bërë në tryezë greke. Pra, ne na shfaqet një kryeminist me flamuj kuqezi që ishte qëllimi në thelb, qëllimi i shfaqjes patriotike përballë emigrantëve shqiptar, na shfaqet ndërkohë që underground janë disa pazare, më thonë disa pazare që duan sqaruar. Duan sqaruar dhe sepse, nuk ka akoma transparencë për to. Sepse një pikë tjetër që mua më shqetësoi, e përmendët edhe në insert, ishte fjala e kryeministrit për sjelljen e doganierëve grek karshi gazetarëve shqiptar. Pa u ndalur tek ajo çfarë heqin emigrantët shqiptar çdo ditë në kufi. Ka pas katastrofë njerëzore në pikat doganore. Por ndërkohë dhe sjellja vetë e kryeministrit karshi aty gazetarëve ishte e njëjtë si sjellja e doganierëve grek. Konferenca për shtypë është përballë gazetarëve grek. Ndërkohë ishin dy gazetarë shqiptar dërguar nga Tirana, koleg të televizionit Klan dhe të A2 CNN-it, të cilët që të dy u përjashtuan nga konferenca për shtypë. A ka më sjellje më diskriminuese dy gazetarë që kanë bërë 600 kilometra rrugë për të ndjekur aktivitetin e kryeministit tonë dhe përjashtuan nga konferenca për shtypë?